Nderuar koleg, fjalën tani e ka kryeministri I Shqipërisë, zoti Edi Rama. Shkëlqësia juaj, presidenti I Ukrainës. Ky parlament që sot ka nderin të mblidhet që të dëgjoj ju nuk shquhet për shpirtin e dakordësisë mes palëve. Janë shumë të rradha në 30 vjet pluralizëm. Rastet kur këtë parlament palët kanë rënë dakord dhe mbështetja me gjithë mend dhe me gjithë zemër e rezistencës ukrainase ndaj pushtuesve rus është një nga ato raste edhe më të rralla kur të gjithë ne këtu kemi qenë dakord pa bërë as më të voglin diskutim. Qysh prej orës parë të agresionit mbi Ukrainë, jo vetëm ne, po krejt Shqipëria, të gjithë shqiptarët kudo ku jetojnë, I gjithë kombi ynë, përfshirë dhe shtetin tjetër shqiptar, Kosovën, I më rreshtuar krajush me zemër, me mendje dhe me çdo gjë kemi mundur. Shqipëria është një vend shumë më I vogël se sa Ukraina, zoti president. Mundësitë tona për t'ju ardhur në ndihmë konkretisht janë krejt modeste. Krahasuar me madhësinë marrëmendëse të sfidës suaj. Por ne kemi besuar qysh në fillim se nëse në aspektin e mbështetjes materiale vendi ynë nuk mund të bëjë asnjë diferencë në këtë luftë, Shqipëria mund të jetë e vlefshme për Ukrainën me zërin e saj, qoftë në tryezën e NATO-s, qoftë në tryezën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku kemi pasur nderin të jemi dhe bashkënismëtar të disa qëndrimeve domethënëse kundër agresionit rus. Pas nesër, më 5 maj, Shqipëria do të jetë e pranishme edhe në konferencën e donatorëve për Ukrainën, të thirrur nga Polonia në Varshavë, ku do t'japim edhe ne kontributin ton modest. Edhe pse mizurinë e kësaj lufte nuk mundet ta perceptoj sa dhe si duhet askush tjetër përveç popullit Ukrainës, më lejoni t'ju themi nderuar president Zelensky se historia jonë e afërt, kur gjysëm milion shqiptar u shpërngulën me dhunën e spastrimit etnik, nga trojët e tyre në Kosovë, dhe gjendet strehe në Shqipëri, na ndihmon sidoqoftë ta ndjejmë nga larg dhimbjen e madhe të Ukrainës. Ndarja e nënave dhe fëmijëve nga baballarët që qëndrojnë për të luftuar, mobilizimi I vajzave që marrin armët për të rezistuar, qendresa juaj e palëkundur në krye të shtetit që nuk pranon të dorëzojë liritë e fituara, të gjitha pamjet dhe dëshmitë e kësaj tragjedie të paimagjinueshme deri ditën e hyrjes së trupave ruse në territorin sovran të Ukrainës, janë përveç se sakrifica ekstreme të një populli liridashës, edhe një shërbim I paçmuar që ju dhe vendi juaj po I bëni të gjithë botës deri dje të përgjumur demokratike. I dashur miku ynë, presidenti Zelensky, e kujtoj shpesh këto kohë bisedën tonë në Kiev dhe dëshirën tuaj që Shqipëria të bëjë vendi ku ukrainasit të kishin shtëpi të dyta për pushimet e tyre. Jemi shumë afër për të qenë kaq larg, thatë ju me kënaqësinë e dikujt që ka zbuluar një vend të bukur pranë shtëpisë. Të gjithë dimë tani më se kjo luftë mund të mos jetë e shkurtër. Ashtu si kundër çdo ditë që kalon, me tmerret e reja e zgjat ende më shumë shtegun shumë të ngushtë drejt paqes. Por unë besoj sinqerisht zoti president se nëse sot në Shqipëri po vinë ukrainasit që ikin për të mbrojtur fëmijët e tyre nga lufta, nesër dëshira juaj që ata të vinë këtu në shtëpitë e tyre të dyta për të kaluar pushimet gëzuara familjarisht do të bëhet realitet. Unë dhe të gjithë ne këtu do të donim t'ju thoshim sot shumë gjëra, por ju keni me siguri shumë gjëra të tjera më të rëndësishme për të bërë, I nderuar president, kështu që lejoni ta mbyll këtë fjalë duke u shprehur në emër të Shqipërisë dhe shqiptarëve të gjithë mbështetjen, respektin dhe miqësinë tonë. Zoti qoftë me ju dhe me Ukrainën heroike. Lejoni edhe një herë në emrin tuaj të falenderoj president Zelenskin për fjalën e tij drejtuar Kuvendit të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Shqipëria dhe shqiptarët janë me Ukrainën. Slava Ukrainia. Faleminderit, këtu mbyllet kjo seancë.